fundit tek ne nuk janë xhiruar më filma për fëmijë. Por të paktën gjysma e së keqes që filmat e dikurshëm kanë qenë aq të bukur sa na janë fiksuar në memorie dhe madje na duken shumë interesant edhe sot e kësaj dite. Na duken interesant jo vetëm neve si publik i thjeshtë, por dhe atyre tipave të çuditshëm që i kemi quajtur atentatorë. Atentatorët tanë sot kanë vendosur të rixhirojnë edhe një herë filmin e titulluar Qyteti më i ri në botë. Si fillim, si gjithmonë, ndjekim sekuencën e përzgjedhur e më pas rikthehemi përsëri këtu. Sa do të jenë shoqet dhe shokët e tu. Ja kjo është Mia. Zana. Po unë ju kam folur për Vaun e Dejës, për hidrocentralin, për njerëzit që punojnë atje. A ju kujtohet? Edukatore, Sokoli nuk punon. Sokol, si kemi thënë, ë? Kur punojmë, punojmë të gjithë. Kur pushojmë, pushojmë të gjithë. Qytetin që po ndërtojmë, duhet edhe ta mbrojmë. Prandaj çfarë duhet bëjmë? Duhet ngrejmë edhe ushtrinë. Ushtarë me automatik do të jenë Fatmiri edhe Ariana. Pse Ariana? Kurse me pushkë do të jenë Sokoli, Mira, Zana, Valbona edhe Armandi. Ky është hidrocentrali. Atje po ndërtojmë stacionin e trenit. Sa gjë e bukur, ju lumshin duart. Kjo ishte pra sekuenca e shkëputur nga filmi dhe tani unë ju lë nën shoqërinë e atentatorëve tanë. I ndjekim bashkë. O Bini, se po na numëron zysha? Ka rrëshkit fare. E, e ka zonë skleroza. Numëro deri në dy e harro prapë. O zyshe, o zyshe, pse po na numëron? Ta them pastaj, Valbona. O zyshe, pse po na numëron? Ta them pastaj, Valbona. O zyshe, pse po na numëron? Ta them pastaj, Valbona. O zyshe, pse po na numëron? O Valbona, ta ta thot tani zysha. Po ndërtojmë qytet ne. Po qyteti ka nevojë edhe për një polici, po ka nevojë edhe për një ushtri që ta mbrojë atë. Prandaj zysha tani do t'ju shpërndajë automatik dhe revole. Por kujdes sepse janë të mbushura, janë poliçan 69, një e shtënë 40 të vrarë me garanci. Beni, a di ta montosh? Se si ta montoj mi zyshe? Mhm. Unë kam pa i video si shmontoj prava në gërdec, si më thomu. Bukur të keqe zysha. Shiko, Beni, me që ti di ta montosh, atëherë do të kalosh automatikun tek Valberdha? Jo, jo, unë dua automatik. Ti do të marrësh rovolen. O Beni, po ti i vogël, me rovolen. Unë i vogël. Po. Vene, vene, zogu. Pastaj, e pse të marrë unë rovole, qa jam unë? Ha? Beni. Unë do automatik, se e bo drrrr, se volja e bëje pau, marrë muhabeti. O, o Beni, pse ti marrësh ti të gjitha, po unë pastaj asgjë? Ik mi ti, Valberdha, krifni lesh kuklla aty. Të keqen zysha, Beni. Ha? E di kur ta marrësh automatikun ti? Kur? Kur ta hash të tërin. Mishin që t'jap unë për të ngrënë në drekë. Ah. More vesh, mora thuaj. O, zysha. Pastaj do t'japi zysha, edhe deputet do të bëj edhe me rovole. Ah. Apo është e kundërta? E di që do bëjmë kur të rritem? Unë do bëhem businessman, do shes armë, do fus Shqipërinë në NATO, apo su pagëzova dhe dje. Ua, si e vure emrin e pagëzimit? Efraim Beniroli. Të keqen zysha, e ka Efraim Beniboli ky. Po po, se për një b që ti s'e vë, fjala rol bëhet bol. O? Po. O Beni, Ha me ti. po kur të rritem unë të bëhem e madhe, na. E di që do ta kaloj ty? Ç'ke për të boj predhë kur të rritesh ti? Ke për, ka për të gjujt gjysma lagjes, mos them gjysma Tiranës. Do të thrasin gjithë, o Valpredha, o Valpredha! Po u bo, po u bëra unë Valpredha, ti do bëhesh Ben Siluri, ha? Shumë mirë, Ben Siluri që të më shtet mas muri. E ça të keqe ka? Ça të keqe ka, pastaj ne do ngelemi pa drita apo na i more të gjitha ti? Kujdes me hidrocentralin aty. Hidrocentrali është drita e shtetit. O është i imi hidrocentrali, po s'mat automatik hidrocentrali nuk ja jap, e maj unë për vete. Ua! Po po i more hidrocentralin do ngelet qyteti pa drita! Ma kthe, ma kthe qytetin tim o Beni! O Valbordha, ça ke mal mamaqin ti? O, ma kthe, ma kthe qytetin tim. Të keqen zysha Beni, nuk i le një herë që nuk i le këto. Nuk ka problem të keqen zysha, se edhe po e vodhi ai hidrocentralin, ne nuk na plas fare, se udhëheqësi ynë do të bëjë një termocentral bërthamor. Shumë mirë, zyshe, a bëjmë një termo ashtu ne, për Do ta inat të bëjmë të Benit? keqen zysha, do ta bëjmë, po pas mitingut, sepse tani do të shkojmë në miting. O, zyshe, do e marrësh dhe Valberdhën me vete? Kjo e ka Valbiba të keqen zysha. Shiko, tamam tamam e ka Valzogu, me thënë ato që është. O Beni, Valbona! Më fal Valbebi, më fal. Maj men si sot kur i kam Belgjik me not. Edhe ka gjë për të, ka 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 I ngeci shiriti. Bini Boli, Bini Boli. Oh. Keqen zysha Beni, s'kemi kohë, do të shkojmë në miting, thash. O zyshe, po hidrocentralin e lam për gjysëm. Punë e madhe, mitingu mbi të gjitha, vota është e shenjtë. Po ne jemi në kopsht mi zyshe, ne nuk votojmë. Ne nuk votojmë. Ë, si bëni, fëmijë legena. E ç'rëndësi ka, gjyshi im ka vdekur që në 85-ën dhe vazhdon voton. E jo më juve që e keni jetën përpara. Hu të keqen zysha të keqen. Përtacët e zyshës. Pedofile. Mua më the moj petull? I, debile. I, karafile. I, psikopatile. I, budallile. Pushoni, fëmijë mistreca. Le të mblidhen të gjithë kalamajtë shumëzim për katër ju të dy, se do të shkojmë në miting. Kalamaja mblidhuni.